për të quar proceset deri në fund. Kur bëhet e pamundur, atëherë sigurisht që të gjithë kanë detyrat e tyre për t'i përmbushur dhe për t'a vazhduar ata dhe jo më kjo qeveri. Tani, të themi diçka, sepse unë kam shumë qartë që gjithë presin nga politika, edhe unë vetë si qytetare nuk po flasi politikane, po presin nga politika. Por unë mendoj që secili nga ne duhet luajë rolin e vet. Edhe ju si media duhet luani rolin. Çfarë duhet të bëjmë? Çfarë duhet bëjnë qytetarët? Qytetarët sigurisht duhet mbështesin gjitha protestat që organizojnë, qoftë nga shoqëria civile, qoftë nga politika. Pra, media janë protestat ato të cilat do të rrëzojnë qeverinë. Një mjet është edhe protesta pa tjetër. Media duhet të tregohen akoma dhe më shumë transparente dhe më shumë investiguese, lidhur me denoncimet që ne publikojmë çdo ditë. Inceneratorët janë një mega afer korruptive, është një korrupsion galopant i cili nuk ndalet edhe në orët, edhe në këto minuta që ne të dyja po flasim. Sepse praktikisht këta vijojnë të mos bëjnë asnjë hetim dhe mbi të gjitha këta vijojnë të paguajnë. Edhe pse janë të konfiskuara një pjesë e pasurive, edhe pse pronarët e këtyre pasurive janë në kërkim ndërkombëtar. Domethënë, të gjitha këto do të çojnë në një organizim përbashkët, aktor, faktor politik, media, qytetar, organizata shoqërisë civile.